dhe është natyrisht reforma zgjedhore. Tani aty u than shumë fjalë dhe siç e pat, kishte një marrëveshje mes palëve që Partisë Demokratike të mos jepe koha e duhur për t'ju përgjigjur pretendimeve të gënjeshtërta që u lëshuan. U lëshuan lloj-lloj pretendimesh që nga listat e hapura, kush ka qëndruar për listat e hapura, ju e dini fare mirë që në 2020 ne bëm një betejë për listat e hapura, por ajo u përdor nga Edi Rama për t'i mbajtur listat të mbyllura dhe për të hequr koalicionet, ndërkohë që listat e hapura dhe Shqipëria një zonë efektivisht rikthejnë koalicionet. Por mbi të gjitha pati një pretendim sikur ky ishte fundi i një merkato, në fakt sot fillon merkato. Sot ishte fundi i një përpjekje transparente, para shqiptarve, për t'i dhënë shqiptarve ata që meritojnë ata dhe jo ata që duan, protagonistët e këtij pazari. Një sekond, jo, as pak. Në qoftë se ne personalizojmë këtë, humbasim nga syt objektivin pse ndodhemi në këtë betejë. Viktime e këtij pazari janë shqiptarët. Viktime e këtij pazari janë shqiptarët, të cilët përballen me këtë skenar, dhe po ju a them skenarin. Nga njëra anë, pra duan të shkatërrojnë një komision bipartizan, dhe të njëjtën gjë kanë bërë dhe 2008-ën. 2008-ën u shkatrua komisioni bipartizan dhe u bën një negociat e nëndëshme që i çoi në ndryshimet kushtetuese të 2008-s. Dhe tani duken shenjat nga të njëjtët protagonistë. Dua t'ju tërheq vëmendjen ndaj diçka që Partia Demokratike dhe unë personalisht e kemi denoncuar disa herë javën e kaluar dhe që meriton vëmendje. Një nga propozimet e Damian Gjiknurit, një protagonist i 2008-s, janë ndryshimet në ligjin e dekriminalizimit.